Policia e Kosovës, Prokuroria dhe Gjykatat në tremujorin korrik shtator 2014 kanë trajtuar 367 raste antikorrupsion. Pasurit e ngrira ose të sekuestruara për periudhën janar shtator 2014 janë rreth 29 milion euro. Statistikat janë publikuar nga Lëvizja Fol në kuadër të platformës së statistikave antikorrupsion. Policia e Kosovës është më aktivja në trajtimin dhe procedimin e lëndëve, ndërsa gjykatat janë problemi kryesor sepse nuk janë efikase në gjykimin e lëndëve antikorrupsion, pra ishin numrat që ka shumë pak numra në krahasim me lëndët që ata i marrin gjatë një periudhe, ka shumë pak lëndë të cilat ata marrin vendime përfundimtare për ato. Nëse shihet pak a shumë kjo, nëse bëhet një renditje edhe në këtë kuadrën e mos efikasitetit të sistemit, e shohim që policia e Kosovës prin sa i përket efikasitetit në luftimin e korrupsionit. Policia e Kosovës gjatë kësaj periudhe raportuese ka trajtuar gjithse 152 raste, ku për veprën penale të korrupsionit, marrja e rushfetit ka trajtuar 3 raste, për dhënje të rushfetit 12 raste dhe për keq përdorim të pozitës ose autoritetit zyrtar 137 raste.